COVID-19, OBSH është shqetësuar nga shtimi I rasteve. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Organizata Botërore e Shëndetësisë, OBSH, është shqetësuar për rritjen e rasteve të koronavirusit në disa vende përpara dimrit të ardhshëm. Shefi I OBSH-s tha se përqindja e njerëzve të vaksinuar në grupet me rrezik të lartë është ulët në Amerikë dhe Evropë. Fatkeqësisht, jo të gjitha vendet po raportojnë më shumë raste, por midis atyre që kanë njoftuar OBSH-n, pranimet në spital dhe trajtimet COVID-19 në njësitë e kujdesit intensiv janë rritur. Theksoi në Gjenev shefi I OBSH-s Tedros Adhanom Ghebreyesus.